Do të flasim për shëndetin, do të flasim për shëndetin, por ne në pas dite gjithmonë flasim për zgjidhjet edhe jo për problemet. Duke marrë parasysh problemet kardiovaskulare apo problemet me zemrën, ato që shkaktojnë pjesën më të madhe të humbjes jetës njerëzve, këtëherë zgjidhjet vijnë nga Acibadem, një emër shumë i njohur i spitaleve në Turqi që ka një ekip fantastik, po përveç të tjera është dhe teknologjinë që është e domosdoshme në këto raste. Është materiali fundit për sot. Takohemi të hënën. Doktor, faleminderit shumë që na pritet sot në Acibadem. Kemi vizituar disa departamente dhe sot duam të flasim për sëmundjet kardiovaskulare ose kirurgjinë kardiovaskulare që ju aplikoni këtu. Jam kurioz, doktor, cilat janë kirurgjitë më të shpeshta kardiovaskulare që aplikoni ju? Well, actually, cardiovascular surgery is maybe divided into two. Operimet kardiovaskulare ndahen në dy grupe. Së pari janë sëmundjet e zemrës të trashëguara. E dyta është për sëmundjet e marra. Për sëmundjet e trashëguara do të thotë se lindin që bebe me sëmundjen. 8 bebe në çdo 1000 lindje kanë sëmundje kardiovaskulare. Më shumë se gjysma prej tyre kanë nevojë për operim. Në çdo 1000 lindje, 4 fëmijë do t'i nënshtrohen operimeve kardiovaskulare. Për sëmundjet e marra bëjmë operime për sëmundje koronare, vaskulare, për valvulat dhe aortat. Për çdo 1 milion persona, 1000 prej tyre në vit kanë nevojë për operime kardiovaskulare. Popullësia e Turqisë është rreth 80 milion. Janë rreth 80.000 pacientë në vit që kanë nevojë për operime në zemër. Sa është popullësia e Shqipërisë? 3 milion. Do të thotë që ju duhen të paktën 3000 operime kardiovaskulare në vit. 1000 për 1 milion banor. 3000 cardiovascular surgeries every year. So 1000 in 1 million population. Doktor, kur e sugjeroni ju një kirurgji kardiovaskulare, pra një operacion të zemrës? For the congenital heart diseases, the baby Për sëmundjet e lindura, fëmijët e lindur me defekte në zemër, me një vrim në zemër ose me probleme valvulash, është histori kret ndryshe, sepse fëmijët kanë nevojë për operime. Ndërsa për sëmundjet e zemrës te pacientët e rritur, bëjmë operime koronare, bypassi, valvulash dhe aortash. Nëse pacienti nuk shërohet me mjekime, nëse s'ka mënyra për t'i shëruar me ilaçe, pacienti mund të ketë nevojë për ndërhyrje. Ndërhyrja bëhet në dy mënyra. E para, ndërhyrja me kateter, e cila bëhet për fryrje të arterjes, për stentime ose për procedura të tjera. Nëse pacienti nuk mund të bëjë ndërhyrje me bazë kateteri, mund të ketë nevojë për operime. Pacientët që bëjnë operime zemre në moshë të rritur, 50 deri në 60% e tyre bëjnë bypass e koronare, ndërsa rreth 40% bëjnë operime të përzjera ose të valvulave. 10% bëjnë operime të tjera si të aortave, hapje e të tjera. Percent of the patients undergo miscellaneous surgeries like aortic surgeries, dissections, etc. Doktor, a ka shenja që njerëzit mund ta kuptojnë që janë duke vuajtur ndoshta nga një sëmundje e zemrës që më vonë do t'i çojë në një ndërhyrje kirurgjikale për zemrën? First of all, we have to identify people under risk. Së pari duhet të identifikojmë personat që janë të rrezikuar. Rreziku më i madh vjen nga trashëgimia gjenetike. Nëse njëri nga prindrit ka pasur sëmundje zemre në moshë të re, që në të 40-at apo të 50-at, jeni më i rrezikuar se të tjerët për sëmundje kardiake. Rreziqet të tjera janë diabeti, tensioni i lartë, niveli i lartë i kolesterolit, stresi, mbipesha, jeta pa veprimtari fizike dhe sportive dhe duhani janë rreziqet më të zakonshme. Nëse i keni këto faktor, jeni në rrezik. Dhe këto i shtohen njëra tjetrës. Nëse keni më shumë se një nga këto faktor, je edhe më në rrezik. Për sëmundje koronare të arterieve, simptoma e parë është dhimbja në gjoks. Kuptohet kur pacienti ka vështirësi në ecje, për të vrapuar, sidomos kur është moti i ftohtë. Nis të ndjesh dhimbje pasi ke ngrënë, por jo dhimbje e thellë. Duket sikur po të shtyp diçka kraharorin. Një ndjesi sikur ke diçka në gjoks. Dhimbja mund të kalojë te krahu i majtë, te barku, shpina, mund të shfaqet në trajta të ndryshme. Një tjetër pikë që shkakton dhimbjen e gjoks është stresi. Kur ke stres, kur ekipi yt ka bërë një gol, apo kur je në ankth, nëse të bie telefoni në 3 të natës dhe ti papritur ndjen rrahje zemre, mund të ndihesh edhe dhimbje. Kjo është për sëmundjet koronare. Një tjetër simptom e rëndësishme është lodhja e shpejtë dhe marrja e frymës. Kjo është shumë e zakonshme për sëmundjet e zemrës, sidomos për valvulat. Një tjetër simptom është rrahja e çrregullt. Kur zemra nuk rreh mirë, krijohet një ndjesi sikur po fluturon një zog brenda në gjoks.
është ndjenjë shumë e bezdisshme. Ndjen rrahjet e tua. Një tjetër është takikardia, rritja e rrahjes së zemrës. Normalisht, zemra ka 60 deri në 80 rrahje në minutë, por nëse është më shumë se 100, 110, 120 kur je në gjendje pushimi, do të thotë që mund të kesh një problem me zemrën. Disa probleme endokrinologjike, si tiroidet, mund të shkaktojnë çrregullimet e rrahjeve të zemrës si dhe sëmundje zemre. Këto janë simptomat kryesore. Doktor, si i trajtoni ju në Xhivadem të gjitha këto patologji që lidhen, po themi, me sëmundjet e zemrës? Well, Xhivadem is a group Spitali Xhivadem është një grup që ka më shumë se 20 spitale. Në pothuajse çdo spital ka departamente për operime të sëmundjeve kardiake. Në disa prej tyre ka edhe operime për sëmundje të zemrës tek fëmijët. Kemi teknologji shumë të lartë, përfshi edhe sintigrafi, tomografi me emetime pozitroni, sisteme angiografik DSA e të tjerë. Mund të bëjmë të gjitha procedurat e bazuara në kateter, që nga vendosja e një valvule nëpërmjet kateterit, operime mitraklip për regurgutim mitral, kur valvulat e kthejnë gjakun mbrapsht. Këto janë procedura me teknologji shumë të lartë. Ofrojmë gjithashtu çdo lloj operimesh për sëmundje të trashëguara, ashtu si edhe për çdo sëmundje të marrë për të rritur, përveç transplantit. Now the Ministry of Health gives that permission only to state hospitals. Për transplantin duhet një licencë e veçantë nga qeveria. Duhet të jesh i kualifikuar për atë. Ministria e Shëndetësisë po ua jep atë leje vetëm spitaleve shtetërore, tani për tani. Por përveç transplantit, bëjmë çdo lloj operimi të sëmundjeve të zemrës për të rritur. Sidomos duhet të theksoj operimet robotike. Turqia është vendi i tretë në botë në numrin e operimeve robotike që kryen në vit, si dhe të parët në Europë. Rreth 80% të ndërhyrjeve robotike në zemër për gjithë Europën bëhen në Turqi. Grupi Xhivadem është kryesori për sa i përket të operimeve robotike në zemër. Gjithashtu stërvisim mjek nga spitalet të tjera turke, por edhe nga vende të tjera të botës. Shkojmë në vende të tjera për të realizuar operime robotike të zemrës. Kur mendon për Xhivadem, duhet të mendosh për teknologji të lartë. When you think of Xhivadem, you have to think of high technology. Doktor, keni trajtuar pacient nga Shqipëria apo nga Kosova gjatë kësaj eksperiencë në Xhivadem? Yes, we have done many Albanian and Kosovan patients. Po, kemi pasur shumë pacient nga Shqipëria dhe Kosova. Kemi trajtuar shumë prej tyre, kryesisht për sëmundje koronare, bypasse, edhe në disa raste kemi bërë edhe operime robotike. Në rajonin e Ballkanit nuk ka asnjë vend tjetër që ofron operime robotike përveç Turqisë. Siç thash më parë, operimet robotike bëhen kryesisht në Turqi e në Europë. As I said before, robotic surgery is done mainly in Turkey in Europe. Ne bëjmë operime shumë të larta dhe i botojmë rezultatet çdo vit. Gjithçka është e hapur për auditime. Rezultatet përditësohen çdo vit. Grupi Xhivadem është vendi më i sigurt për operime zemre në Europë. E them me këmbgulje këtë sepse ne i botojmë të gjitha rezultatet. Përqindja e vdekshmërisë është 9% të operimeve, ndërkohë që mesatarja në Europë është 3 deri në 5%. Fal teknologjisë të lartë dhe standardeve, ne ofrojmë rezultatet më të mira për pacientët. High technology thanks to high quality standards we offer best results for our patients. Doktor, faleminderit shumë. Thank you. Thank you. Përshëndetje të gjithëve. Un jam Jonida Sheu dhe kjo është Pasdite në Top Channel. Do t'ju lutesha të klikonit këtu për t'u regjistruar në kanalin e Top Channelit dhe të keni mundësi të merrni në telefonin tuaj pjesët e fundit të programit ton. Ndërkohë, të klikoni edhe këtu për të parë videot më të shikuara. Faleminderit.